Hej, që kemi fanë se të vetëm për kompjutra. Kjo është video e parë që do të bëj për të treguar si të bëjmë një program të thjeshtë, ku klikojmë një buton dhe na del një meditare e vogël që quhet message box, ku më shumë informacione, çfarë në dëj qefi jo. Në fillim, hapim Microsoft Visual Basic. Në këtë rast në kam Visual Basic 6, që pak si vitër, por Visual Basic 2008 do një kompjuter të fuqishëm të ketë të paktën 2 GHz CPU, sepse kryen funksione më të shumta. Por edhe Visual Basic nuk është më i dobët se ajo. Në fillim klikojmë tek File, pastaj New Project. Do të zgjedhim Standard EXE, se do të bëjmë një program standard i të vështirë ku futet DLL ose ActiveX-i. Klikojmë OK. E kur detajon e vogël me të cilin do të punojmë. Në fillim e ndryshojmë, pak të nuk e doan kaq të madhe, bëjmë të vogël. E bëjmë si të ndryshojë fion. Dhe për ta bërë që këto të dyja të zhduken, do të thonë që të mos ta hapin fare ose të i bëjmë minimize. Neve do të shkojmë tek, në fillim klikojmë dritaren, pasi do të shkojmë tek border style. Do të zgjedhim fixed single. Opa, u zhduken, pra ato janë të tamam, nuk mund të hapen, ta minimizojmë ose ta maksimalizojmë, se janë fixed, është fiksuar. Dhe si të bëjmë fillim, mund të bëjmë një buton. Mund të bëjmë dy butona, jo vetëm një. Ti ke pak të bukur. Edhe tashmë mund ta japim RAM. E kuritarën e vogël, klikëm butonat, por mi që për klikoj po, që përëndodhë dhe kompjuterim. Ja, tashmë do të hyvin, do të futemi pak në gju programimi. Klikojmë dy herë tek një buton, nuk ka rëndësi. Dhe të shme do dalit e konsol. Në konsol, neve do të shkuem gjuhën e programimit të cilët do të na duhet që të dali ajo message box. Ta shme thot, ky buton privat, në bas një klikimi, do të ndodhi diçka. Dhe ky diçka, do të bëm, do të përshkuem në me fjallë që shpër do ndodhi. Shkuem msgpod, mi të të thot, message box është e shkurtuar. Hapim klapën, mos harrojmë këta. Dhe të shmë shkuen që fatë do që të dalë të më brënda të shkuet diska. Dhe le të themi dhe dalë ky është butoni një. Pyllim të, pyllim e klap. Dhe po të shohim, këtë në dyshojë, dhe vërtetot që kjo është një message box edhe kjo është shkuet u sakë të brënda. Klikojmë tek plusi, më fani, play. Dhe e ku thotë, do një detajnë e vogël. Ta testojmë pa. O pa, e ku doli dhe kjo gjë vogël këtu. Ne mund bëjmë sa të duam butona. Tani le të programojmë butonin 2. Klikojmë tek form 1 dhe do klikojmë 2 herë tek ky buton tjetër. Edhe le të themi këtu të shkruhet mos e go box. Hapim të. Themi ky është një buton, ta se të shkesha butoni 2. Bëllim, ta të sëjmë, buton e 1, kështë një buton e 1. Kështë një buton. Ta mbëllim, po ta shohem të butona duke në komand 1, komand 2. Fillim, klikojmë të një buton, dhe të capture do të ndryshojmë themi butoni 1. Ndryshua dhe të kjo, klikojmë të komand 2, ndryshojmë të këtu, të themi një buton. Në shumë dhe të këtë form një në duke si kod. E të themi një dritare. Dhe kjo është e thjesht, ja ku kryua një program të vatskel. Të thjesht, e të ashesi për milione, mos haroni. Do të mundemi me Bill Gatesin. Tashmë që ta bëjmë të mundu që të kjo të dalin të desktop, të klikojmë dy herë dhe të hapet, dhe të funksionoj pa nevojë në Visual Basic, dhe të klikojmë tek File, Make Project 1.exe, dhe shkojmë tek Desktop. E ka pak të vështirë të lista që të dali. Desktop. Dhe mund t'i vini qëfar në emri të dojë, ja të themi t'a vini PC Program. E përmë OK,
fillim do të japi comply, pastaj do të krijoj, do ta shkruaj atë. Bën e programimit. Writing e minimizojm për të parë se çfarë doli. Oops. Ja ku është. Dhe neve double click. Do të hapet programi vogël, një kohë një dritare thot. Butoni një, kërë butoni një thot. Buton, kërë bën buton. Dhe kjo ishte gjua programimit më e thjesht, por mund të bëjmë edhe programet të tjera. Shumë unë kam bërë të programet të tjera këtu. Kjo është një orë thjesht. Intenzivimi i ekranit dhe shkakov. Kjo është një orë thjesht. Ora hapu. Do të hapet. E lavon dy ora. Opa, njësoj. Kam bërë një orë. Kam bërë një makinë llogaritëse. Gjuhë shqip. Sigurisht. Edhe... Kjo është programi më i ri. Që klikoj një buton dhe dalin pasvordet. Edhe da klikoj... dalin pasvordet. Pra, ka që ishte? Dhe mirë pafshë, mirësitë se mund të bëjë dhe video të tjera. Ciao, ciao.